Përshëndetje nxënësit e dashur. Po vazhdojmë edhe sot lëndën e matematikës, klasa e 3, me mua mësuesen Albes. Siç po e shihni në ekran, për sot kemi kuptimin të dhënave ushtrime. Do të thotë, nuk e keni këtë njësi në libër, por do të ushtrojmë së bashku në mënyrë që ju t'i përforconi edhe më shumë njohurit sa i përket kuptimit të dhënave. Nëse jemi të vëmendshëm gjatë kësaj ore, atëherë në fund të saj, ne do të jemi në gjendje që të grumbullojmë dhe sistemojmë të dhënat në tabelat përkatëse, e po ashtu t'i paraqesim të dhënat me tabel dhe me diagram. Vazhdojmë. Ka marrë një shembul fillimisht me fjalë. Andi dhe Bleta morën nga një enciklopedi si durat nga prinderit. Por prinderit kishin disa kërkesa për Andin dhe Bletën. Kërkesat ishin: e para, që ti lexoni enciklopeditë brenda 5 ditëve, nga e hëna deri të premten. Kërkesa e dytë, mbani shënime për secilën ditë, se nga sa faqe keni lexuar. Dhe kërkesa e tretë, në ditën e 6 të javës, të dhënat e juaja i paraqitni në tabelë dhe në diagram. Në ditën e 6-të, Andi kishte këto të dhëna. Pra, në tabelë, Andi ka paraqitur fillimisht në rreshtin e parë, ditët e javës, sepse ka pasur për detyre që enciklopedin ta lexoj nga e hëna e deri të premten. Pastaj, në rreshtin e 2-të, Andi ka paraqitur numrin e faqeve të lexuara për secilën ditë veç e veç. Dhe nga kjo ne po shohim që Andi ditën e hënë ka lexuar 7 faqe të enciklopedisë. Pastaj ditën e martë ka lexuar 10 faqe të enciklopedisë. Ditën e mërkurë ka lexuar 8 faqe të enciklopedisë. Ditën e enjte ka lexuar 5 faqe nga enciklopedia dhe ditën e premte ka lexuar 6 faqe nga enciklopedia. Nga këto të dhëna, cilën ditë lexoi më së shumti faqe Andi? Pra, atë hënën, të martën, të mërkurën, të enjten apo të premten, Andi ka lexuar më së shumti faqe nga enciklopedia. Dhe nga të dhëna që i kemi në tabel, po shohim që ditën e martë, Andi ka lexuar më së shumti faqe, me gjithsej 10 faqe nga enciklopedia. Prandaj, edhe përgjigjemi që ditën e martë, Andi lexoi më së shumti faqe, gjithsej 10. Pastaj, cilën ditë lexoi më së paku faqe Andi? Nga të dhënat në tabelë, shohim që në ditën e enjte, Andi ka lexuar më së paku faqe nga enciklopedia, gjithsej 5. Prandaj edhe përgjigjemi. Ditën e enjte, Andi lexoi më së paku faqe, vetëm 5. Pastaj, të dhënat nga tabela, Andi i paraqiti kështu me diagram. Po e shihni që edhe Andi në diagram, vertikalisht i ka paraqitur ditët e javës nga e hëna e deri të premten dhe horizontalisht ka paraqitur numrin e faqeve të lexuara nga 1 e deri në 10. Dhe fillojmë nga dita e parë. Ditën e parë të javës, ditën e hëna, Andi ka lexuar gjithsej 7 faqe nga enciklopedia. Dhe ai në diagrama e ka paraqitur në këtë mënyrë. Pastaj, ditën e martë, ka lexuar më së shumti, 10 faqe nga enciklopedia. Ditën e mërkurë, ka lexuar gjithsej 8 faqe nga enciklopedia. Ditën e enjte, ka lexuar 5 faqe nga enciklopedia. Dhe ditën e premte, ka lexuar gjithsej 6 faqe nga enciklopedia. Do të diagrami i Andit për faqet e lexuara nga enciklopedia, nga dita e hënë e deri të premten, është dukur në këtë mënyrë. Të shohim se si ka paraqitur të dhënat e saj edhe Bleta.
Në ditën e gjashtë, Bleta kishte këto të dhëna. Edhe Bleta përmes tabelës fillimisht ka paraqitur ditët e javës, nga e hëna e deri të premten, sepse gjatë këtyre ditëve ka pasur që ta lexoj enciklopedin. Dhe pastaj në rreshtin e dyn, ka paraqitur numrin e faqeve të lexuar nga enciklopedia për se cilën ditë veç e veç. Dhe nga kjo, shohim se, në ditën e hëna, Bleta ka lexuar 9 faqe nga enciklopedia. Në ditën e martë, Bleta ka lexuar 10 faqe nga enciklopedia. Ditën e mërkurë, Bleta ka lexuar 4 faqe nga enciklopedia. Ditën e enjte, ka lexuar 3 faqe nga enciklopedia. Dhe ditën e premte, ka lexuar 9 faqe nga enciklopedia. Dhe nga këto të dhëna, cilën ditë Bleta lexoi aq faqe sa ka lexuar edhe Andi? Të kujtohemi, Andi më duket se ditën e martë kishte lexuar 10 faqe. Dhe po shohim që edhe në tabelin e Bletës, ditën e martë ka paraqitur që ka lexuar 10 faqe nga enciklopedia. Dhe prandaj mund të përgjigjemi se ditën e martë Bleta lexoi aq faqe sa ka lexuar edhe Andi, gjithsej pra 10. Pastaj, nga sa faqe lexoi Bleta ditën e hënë dhe ditën e premte? Shohim që ditën e hënë 9 faqe, por edhe ditën e premte 9 faqe. Që do të thotë se nga enciklopedia, Bleta në ditën e hënë dhe në ditën e premte ka lexuar nga 9 faqe. Prandaj edhe përgjigjemi që ditën e hënë dhe ditën e premte, Bleta lexoi nga 9 faqe të enciklopedisë. Ta shohim se si i ka paraqitur të dhënat e saj Bleta edhe përmes diagramit. Të dhënat nga tabela, Bleta i paraqiti kështu me diagram. Po e shihni që edhe Bleta vertikalisht ka paraqitur ditët e javës, ndërsa horizontalisht ka paraqitur numrin e faqeve të lexuara. Dhe nga tabela, shohim se ditën e hënë, Bleta ka lexuar gjithsej 9 faqe nga enciklopedia. Prandaj, edhe në diagram ka ngjyrosur deri te numri 9. Pastaj, ditën e martë, ka lexuar 10 faqe nga enciklopedia. Për këtë arsye, edhe diagramin e ka ngjyrosur deri te numri 10. Në ditën e mërkurë, ka lexuar vetëm 4 faqe. Në ditën e enjte, ka lexuar vetëm 3 faqe të enciklopedisë, dhe në ditën e premte, ka lexuar gjithsej 9 faqe nga enciklopedia. Do thotë përmes këtij shembulli, ne pamë edhe rastin e Andit, edhe rastin e Bletës, se si kanë paraqitur të dhënat e tyre në tabelë dhe në diagram. Ndërsa duke uruar që i keni kuptuar dhe jeni kënaqur, për detyrë shtëpije, ju paraqitni përmes tabeles dhe diagramit detyrat e shtëpisë gjatë tërë javës në secilën lëndë mësimore. Pastaj, krahaso se në cilën ditë ke pasur më shumë detyra e në cilën ditë ke pasur më pak detyra. Dhe deri në orën e ardhshme, ju përshëndes shumë. Miru pafshim! We'll be right back.